nevojësime një qërshor? S'pari bizneset nuk janë kundër liberalizimit të tregut të energjisë, sepse vetë Kushtetuta e Republikës Kosovës e thotë që Kosova nuk duhet të ketë monopol, po është treg i lirë. Bizneset janë kundër një veprimit dhe një vendimit i cili është vendim i shpejt, është vendim i dhënshëm në atë kuptimin që qëtë bizneset në tregun e lirë, me letër, por në realitet është një monopol i dyfishuar. Pse është monopol i dyfishuar? Për shkak se ne jemi dëshmitar që për momentin nuk ka kompani tjera cilat i ofrojnë furnizim të energjisë bizneseve, është po e njëjta kompani e cila i ka furnizuar deri me tani bizneset e Republikës Kosovës, dhe tani kemi të bëjmë vetëm me ndryshim. Dhe ai ndryshim është vetëm ndryshimi i çmimit të energjisë, i cili ka lënë mbi 200% me shtrejt se sa që jemi furnizuar deri me tani. Ne jemi për një liberalizim të tregut të energjisë,